Numri të rinjve që kërkojnë trajtim ndaj lëndëve narkotike rritet nga dita në ditë. Mjekja psikiatre Valentina Asabella shprehet për Vision Plus se mbyllja dhe izolimi gjatë periudhës së pandemisë bëri që shumë të rinj të riktheheshin përdorimit të hashashit. Shumë të rinj me probleme të shëndetit mendor ku dominon kryesisht çrregullimet e ankthit. Që pjesën më të madhe, me sa kam vënë re gjatë punës time, vinë për shkak të abuzimit nga substancat. Mbyllja dhe izolimi i bëri që shumë të rinj të gjenin ngushëllimin, si të thuash, në thonjza, tek përdorimi i substancave narkotike, kryesisht hashashi, dhe llojet e ndryshme të alkoolit. Psikiatria shprehet gjithashtu se adoleshentët bëhen përdorues të drograve pasi mendojnë se ndikojnë në rritjen e performancës së tyre. Justifikojnë me idenë që përdorimi i hashashit i rrit performancën. Pra kam pasur shumë raste studentësh të cilët për të qenë ekselent në dhënien në provime për të marrë diplomën, kanë menduar se duke përdorur hashash do t'ju rritet aftësia. Përdorimi i hashashit jo vetëm që nuk rrit performancën, por e ul atë dhe instalon shumë problematika të shëndetit mendor. Shumë student vuaj nga problemet të shëndetit mendor për arsye ekonomike, ka student që vin nga rrethet të cilët nuk përballojnë dot jetesën. Specialistët rekomandojnë që të rinj të angazhohen më tepër me aktivitete sportive dhe të shmangin qëndrimet e gjata nëpër kafene.